On est ici à Berne, parce que ça fait 75 ans que l'AVS, l'assurance de vieillesse et d'invalidité, a été créée en Suisse. Ça fait 75 ans et il y a des enjeux très importants pour les rentiers en Suisse aujourd'hui. Particulièrement, lutter pour qu'on n'augmente pas encore l'âge de la retraite jusqu'à 66 ans, 67 ans que certains veulent. Et aussi pour revendiquer la 13e rente AVS. Il y a beaucoup trop de retraités ici en Suisse qui ont un revenu très très bas et qui ont besoin de ce soutien financier. Jusqu'à maintenant, toutes les révisions vont dans le mauvais sens. C'est toujours pour pénaliser les retraités, pour qu'ils aient des rentes plus petites par la suite. C'est des choses qui vont dans la direction d'augmenter l'âge de la retraite. On ne veut pas que des gens qui ont travaillé toute leur vie doivent travailler jusqu'à 66, 67, 68 ans. Il y a une chose de positif. Au mois de mars de l'année prochaine, on va voter sur une initiative populaire pour une 13e rente AVS. Ça sera un véritable soutien aux rentiers dans notre pays qui vivent très modestement. Il faut se mobiliser. Nous avons quelques mois devant nous. C'est un début ici. Moi, je suis président de l'AVIVO à Genève. L'AVIVO est dans toute la Suisse aussi. On se mobilise avec les syndicats, on se mobilise avec les syndicats des retraités. Et je fais particulièrement un appel aussi à mes amis qui n'ont pas le droit de vote. Malheureusement, trop de travailleurs ne peuvent pas s'exprimer, mais ils peuvent nous aider de se mobiliser pour obtenir cette 13e rente qui les concerne également. Au niveau de la situation des rentiers, non. Il y a encore beaucoup d'amis albanais qui ne comprennent pas très bien le système de sécurité sociale en Suisse qui est très compliqué. Et souvent, ils ont des rentes très faibles aussi. Donc, ils ont tout intérêt de se mieux mobiliser avec nous pour réussir ensemble d'améliorer la situation. Bon, à Genève, j'invite mes amis albanais de rejoindre l'AVIVO, de venir discuter avec nous. Participer à la mobilisation, il y a plein de choses à faire pour faire des progrès. Oui, tout à fait. Et je vais aussi organiser des réunions d'information avec les retraités albanais qui vivent à Genève. Bon, je ne connais pas tous les candidats d'origine albanais. Il y en a certains que j'ai beaucoup de sympathie avec. Il y en a d'autres que malheureusement sont avec l'extrême droite en Suisse. Vous imaginez, cette extrême droite qui a tout fait contre les Albanais dans les années 80, dans les années 90. Et maintenant, il y a quelques Albanais qui sont candidats sur ces listes-là. Tout simplement, je m'arrache les cheveux. C'est évident, pour gagner du suffrage, vous allez voir les résultats. Les Albanais sur les listes de l'UDC vont être tout en bas dans les résultats. Mais il y a d'excellents candidats en travers toute la Suisse. Il y a d'excellents candidats albanais qui sont sur des listes du Parti Socialiste, sur la liste des Verts et du Centre. Peut-être il a pas su qu'on manifeste. Mais moi, je lance un appel aux retraités albanais et à ceux qui me connaissent. Ils savent que je me suis toujours engagé pour les plus faibles dans la société. Qu'ils viennent nous trouver à Genève, ils connaissent où je suis et on va s'organiser ensemble. Për me ngritë zërin, për rritjet pensioneve, të shtyllës të parë sigurimeve shoqënore në Zvicër, një në nëndë, dhe në tjetën kohë me kërku dhe një pension 13 të pensionit pleqërisë, të shtyllës të parë. Për shkak që ata që kanë punu të një jetën, gati në gjitha sektorët ekonomikë, e kanë marrë një pak 13 vjetore. Ndërsa pensionet janë shumë atë vogla, edhe nuk mirët një pagë 13, një pensionit 13. Kjo është me shumë rëndësi për me mujtë pensionistët, me mujtë përbalu kostën e jetesis, edhe posa që reshtani kur është trejtu gjithë shka, është trejtu qirati, është trejtu premit e sigurimeve shëndetësore, argjimet për nxemje, për energji elektrike, gjithë shka është trejtu. Mille edhe drekat, darkat, pijet në për restorana, ushqimi është trejtu. Për ata është dhe me rëndësi që njerë që kanë punu të rjetën e tyre, e kanë ndërtu Zvicrën, kanë kontribu në lullëzimin ekonomik që me marrë dhe një pension dinitetshëm që ndihmon pak a shumë e përballu kostën e jetesës. Ky manifestim ngrit zënin dhe apelon për pikë parte politikat e ata që edhe i ligjet i aprovojnë edhe që mund me aprovu gjithashtu rritjen e pensioneve. Ata që
janë pasunu edhe kanë përfitu mas shumë të prej punës të këtyne punëmarësve, së të rjetën e tyne kanë punu, do duhej të shprehni një lloj mirënjohje duke ngritur pensionet, duke ngritur edhe ty duke punësu një pension 13. Gjithashtu edhe për shtatjen e pensioneve, rritjen me shtrejtimin njëtësor apo me inflacionin. Unë e besoj që ata, edhe nëse se bojnë, ndëgjojnë mirë këtë apel, këtë zo, këtë kërkes të pensionistëve edhe të tjerëve që solidarizohen me ta, se ata janë duke përfitu mas shumë të i prej kësaj punë. Mirë po du të me shprej diqysh edhe këtë mirënjohje. Tu është apelu gjithashtu të është lobu politikisht që deputet parlamentartë që jenë të ndërgjeshëm, që të ndërmarën hapat e nevojshëm për mu rritë pensionet. Edhe mu marmenja që kjo do t'ishte ajo që e përshpejton krejt këtë procedur të rritjes pensioneve, po edhe të mundësimin e një pensioni 13 i cili është masa i domosdoshëm që të bëhet. Hapat tjerë, sigurisht që në Zvicër kur nuk kanë mungu protestat, kërkesat, edhe unë besoj që unë e shpresoj, ne jemi kësaj rrallë dhe ne me sfond migracione apo me prejardhje shqiptare du t'jemi më shumë këto aksione. Ne kemi një numër shumë të madhë për njerëzve tonë që në pensionu, ata mungojnë këto. Ata duhet mos kur gjë tjetër edhe nëse s'kanë mundësi me marrë pjesë në ngritë zonën, bile një familjë mos solidarizu për së përshkak që është për ta. Edhe një arsye më shumë pse duhet me luftu për këtë punë. I përcillet gjeneratës të re, gjeneratave të ardhshme një mesaj shumë i keq, që të rjetën me punu, me ndihmu ndërtimin e vendit, edhe në fund në pension mos me pas me jetu, me përballu kostën jetësore, nuk është mesaj i përquar mirë të gjeneratat e reja. Ata do duhet ishin këtu edhe pse janë ndërridikon të mbuluar. Ata e ka një pension shumë atë madhë, për shemë se bashkombas të bashkadhëtarë tonë, në vendinam që i marrin 100 euro. Ata me presmarën e tyne, jo që do të solidarizoheshin me bashkëmoshatarët e tyne në Zvicër, por do të përqonin edhe një mesaj shumë të mirë të bashkëmbas, bashkadetarë që jenë në Kosovë, po edhe të gjithë qytetarët e Republikës të Kosovës, po edhe të bendeve tjera në anë, tona anë, që do të mu angazhu për jetë ma dinitetshme, kur asë gjo nuk pikë nga qëllë. Gjithë shka do të me kërku, edhe këtë punë do të me bo posaqërisht ata që jenë të prekur, që nuk jenë duke bërë. Komuniteti jonë duhet jetë i vedishëm edhe komuniteti jonë duhet merë pjesë të akcione edhe nëse edhe të votën për shemët për politikant e majtë, politikant që e kanë mundësu këtë arritën shëshnore, edhe politikant që angazhonë në parlament për drejta për gjithve, për pensione matë mira, për barazit grave, për barazit migrantve, për pjesë marje politike, po edhe për pjesë marje njëtën e përgjithshme të Zvicrës. Ne i përkrahemi sigurisht në ratë parë edhe partitë cilat janë angazhu prore për të drejta të gjithve, edhe të komunitetit tonë. Ne i përkrahemi edhe gjithë kandidatët shqiptaro-zvicranë. Mirë po shtrohet pytje sa janë të gatshëm ata kandidatë shqiptaro-zvicranë që sa i kanë përfaqësu, sa kanë marrë pjesë në jetën e komunitetit dhe sa janë të gatshëm i përfaqësu interesat e komunitetit për të i partisë ku kanë kandidu. Këtë punë se kemi po ende, ne kemi aktivistë të hershëm, aktivistë qështës komtarë, aktivistë sindikalistë, aktivistë politike dhe shoqërorë që pa asni përfitim, monetarisht janë angazhu, kanë fliju, kanë sakrifiku edhe nuk askush mirë njësë për ta. Ndërso, ata që po dojnë me bo karierë politike, po edhe biznesore, këshyrë me përfitu për komunitetit, mirë po nuk është i gatshëm me jakëthin në asni mënyrë komunitetit. Ne si komunitet du të bedisohme, ne du të imshtesme të gjithë kandidatë, pa marë për asyqë ndoshtë edhe partitë politike, se aty ko janë do të poshpresojmë, shumë që do të bëjnë një, do të i vedisojnë edhe të parti mu angazhu edhe për komunitetin tonë. Po në ratë parë, ata do të me tregu edhe me një gjest, edhe me një veprim caktuar që janë për me forcu komunitetin këtu, po të njëjtën ko edhe shoqërinë edhe vendin omë që shalon në shumë rafshe jetësore në raport me mirëqenjen edhe standartin jetësore në Zvicër, po nëse ata dhe ne bashkë nuk i dhojmë këto, nuk i përqojmë këto mesaje, kush dhe t'i përqojmë tjetër. Faleminderit shumë edhe diçka deshta me thonë, në këto pash politikanë që në kanë pështetë në këto vite, dhe ishte Uli Lönnberger që edhe para se me qenë politikanë, i zgjedhur edhe pa qenë president për kryetar i partisë Gjelbër, aja është angazhu për komunitetin shqiptar që ka qenë shumë i stigmatizuar. Aja është dhe themelu si Universitetit Popullor, aja na ka mbështetur shumë
prej politikanëve të parë në ripërtrirjen e marrëveshjes për sigurimin shoqënor për pensionistët e Krim nga Zvicra, bashkë me Barbara Gizën e cila gjithashtu është këtu, bashkë me edhe Unin që si sindikat, po edhe sindikata tjera na kanë mbështetë. Pa kjo pjesëmarrja jonë këtu edhe si pjesëtar të komunitetit është një shprehje e njohjes për këta politikanë, për këto sindikata që janë angazhuar për të drejta për gjithë, gjithashtu.